Evan ose e dëgjuat. Tani, sigurisht, këtu është, po ka njëna çmendurirat e politikës për interesin publik, është që merret edhe me të vdekurit. Ta merret edhe me gjëra absurde, sepse po të kesh probleme legitimiteti, ngrihen kur bëhen zgjedhjet. Këtë gjunda njërë të shive legitimiteti i kuvëndit apo i mandati pas 4 vjetës. Ka afate. Edhe zgjedhjet më të shenjta që janë përgjithshme kanë afate. Dhe mbyllet, u shpall rezultati, është i ligjë. U mbyllën afate të ankimimit, është i ligjë. Dhe zgjedhjet e Akademisë Shkencave janë mbyllur në Tiranë dhe si që thash regulojnë me ligjë. Okay. Dhe të martë a lexoj ligjin zonja dhe kushdo, dhe zbatuar gërmë më gërmë, e shkronjë më shkronjë ligji. Sepse kushtetuta autorizon ligjin. Okay, ta... Dhe kudo thuhet që kryetari, si dhe rektori, zgjidhet. Dhe pastaj i çohet president për bërë emrimin, për bërë publik, okay. Zgjedhjen. Çështja e mandatit tuaj të radhës, ju lutem mos sqaroni çfarë anti... lidhje ka me ligjin. Jo, vetëm koncepti antidemokratik mendon që emrimi është më i rëndësishëm se zgjedhja. Dakor? Dhe emrusi nuk mund dali mbi zgjedhsin, mbi trupën. Pa u anulluar zgjedhjet. E vetëm një mënyrë është anullimi zgjedhjet. Okej, e qartë. Pra tani, kjo është mbyllur. Pra kuptohet dhe ju merrni ende, se u kujtua tani njëra duke kalu në obor, pa që i kishë një kryetar të paligjë, e kthehet në çështje publike. Dhe 50 akademik nuk e kanë kuptuar asot. Pas kam bërë një zgjedhje pa liç. Zoti Gjinushi, edhe gjithë, edhe vetë presidenti është dërguar për ndryshime si? Me mandatin tuaj të ardhshëm. Ajo që është dërguar për ndryshime s'ka lidhje hiç me mandatin e një njeriu. Ka lidhje me atë që ligji për Akademinë e Shkencave që u votua atëre, sigurisht ka shumë ndryshime pozitive dhe një ndër ndryshimet kryesore pozitive është e hapja ndaj komunitetit shkencor jashtë, duke fut statusin antarëve të jashtë. Okay. Për këtë arsye aty u futën dhe dy koncepte, jo i antar të jashtëm, jo korespondent. Tani koha na tregoi që kemi bërë një gabim, në, sepse siç është vënë kufizim për numrin antarëve këtu, që vjet për arsye financiare, vumë dhe për ata jashtë. Dhe kjo është e parësyshme, dhe kërkesat janë shumë të mëdhaja se sa mundësia jonë. Atë është propozuar pikërisht që kjo të rregullohet. Okay, tani. Dhe kjo është arsyeja. Dhe ky projekt ligj nuk është bërë na një, është shmiratuar në asamble. Dakor? Sado që ne s'kemi iniciativë ligjvënëse. Po ne mund jo, ka qenë iniciativë e dy deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Po, pra, po ne ja sugjerojmë. Ju ja sugjeruat. Po qartë, siç bëhet, sepse ne vetë marrim dot iniciativë ligjvënëse. Por ja sugjeroj. Dhe krahas kësaj, ka dalë që pikërisht një nen, ku flet për zgjedhjen e kryesisë, për arsye teknike, kur u votua, ka defekte. Jo në përmbajtje, por ka defekte. Në edhe në formulim, atje ka përsëritje. Dhe një ndër to është dhe kjo, që është një anomali, që thuhet mund të kesh dy mandate, po jo një herë. Po. Kjo nuk e ka asnjë lloj legjislacioni botëror. O e një mandat, o një dy. Pik. E kuptoj. Biles logika e dy mandateve është dhënë pikërisht për hir të vijimësisë. Dhe ne ligjin, me dhe të, kësë është propozimi ju, ne i kemi thënë që kënë nën të riformulohet, duke dhe për regullimet që... E tise ma ka sqaruar zoti Petro Koçi që është që pikrisht, është një nga iniciatorët e ndryshimeve në studio. Ata kanë kapur edhe këta anomali, ata kanë kapur vetë deputetët kan... dhe kanë sugjerojnë që edhe kjo riformulimi mos ta ketë më këta handikap. Okay, kaq, se po, kaq, kam kaluar limitin e kohës, lutem, kam dhe një pyetje. Po e kalove se po fute zhurmuza. Tani unë jam këtu për t'i dhënë mundësi të gjithëve të flasin. Jo, gjithë, jo, se shpazarën të, se shpazarën të, se për sa koha kërkojnë, patjetër që ja jap fjalën. Po që kshu del një në rrugë, alo, kam dhe unë diçka për të thënë për akademinë. Po nuk besoj që po flasin për një nga rruga. Po jo, pra është deputet e Kuvendit të Shqipërisë, zonja. Po ç'do më thënë? Po s'është një njeri nga rruga. Po në rrugë. Është një njeri që mënyra si flet. Tani të mos merrni me të, sepse ajo nuk është në lidhje të drejtë.
asme gjë. Zoti Gjinushi do kandidoni sërish për postin e kryetarit Akademisë së Shkencave, pyetja fundit. Nuk është ky as meraku im, as qëllimi im, po shpejtja ime. Po s'ish. Donit përgjigjeni apo jo? Nuk e kam në agjend. Nuk e keni në agjend për të rikandiduar sërish. Nuk e kam. Mandati juaj kur përfundon? Në fund vitit. Në fund kaq. Të këtij viti. Okej. Ne HPR jemi në kulm të realizimit që se mbaruam, sepse do merrim me pikrisht. Po vim një tjetër neve pra, edhe shka edhe tani, po futet deputet, sidomos të një kategori e caktuar, do e kthesh debatin. Po tani mos merremi me futjen ose të. Do e kthesh debatin siç është kthyer në parlament, që s'flitet për kryesore. Dhe ere parë që kërkoni të flisë... Kërkoni flitet se kërkoni shpjegime nga kryeministri për me goni gëllë edhe kryeministri spranon edhe se ansa shkon atë pikë që shkon. Po ti pse i dhesh atje? Ja, ja. Ju e përmendët parlamentin? Po, pra. Dhe ti fut prap parlamentin për ta shkatrur. Sepse dy seancat e fundit ishin shkatruse në parlament, ju e that. Kam një thirrje dhe për ty dhe për kshu, sepse në fund fundit për shkencën, për zhvillimin e shkencës, dhe ka shumë rëndësi, dhe aty është dhe se është në esencë edhe zhvillimit të përgjithshëm, se ndikon të karsimi, ndikon të politika, ndikon të ngritje kulturës, e tjera, e tjera me radhë. Dhe një frasë që kam thënë dhe i qëndroj, qëllimi i marjes së kësaj detyre ishte të akademizojmë politikën, një të politizojmë akademin. Okay. Pra nda jam dhe i revoltuar që prap përpiqeni të fusni llojet e debateve, ka njëri një gjë për trajtu. Fund fund gazetari e shef njërë vetë. O e qa po ngrë, pas 4 vjetë. Dhe ku she që është një absurditet, nuk e kësen në debat. Me lezon ligjin vetë. Debat e bëni ju se nuk e bëj unë, unë i apjallën dhe gjithë vetë të flasën, zoti Gjinushi. Që do për kulturë. Po me lezon ligjin vetë edhe lezon adhe dhe gjusëve, thoi kështu so ka ligjin. Dhe sepse... Jemi, ju lutem, kam kaluar kohën në dispozicion. Sepse edhe një gjusore që afroni për të folë për shkencën, kthehet në... Mund të vini nesër sërish, së doni në këtë studio, parlamentar, 24 është hapur, parlamentar, të dëgjojmë shumë kënaqësi. Jo si e gjedhur, jo ishe kryetar partije, kam punu një vit e gjysë. Nuk e thash unë, e tha zonja Zhuka po, këtë. Po, mirë, merë, shka, e kupton të diskutosh tani, momenti që dhe doreqje, nuk kam dhënë doreqje. E të rritë sharoj tani doreqje, në kujti intereson publik. Opinionit publik, thot zonja Zhuka, tani, intereson vjetës, opinionit tani, publik. Të di, më shumë, tani, duke qënë se kjo është një qështë të qështë. Po u diskutu. Okay, zoti Gjinushi, unë ju falenderoj për prezencën në studio. Nese. Dhe juftoj me kënaqësi një herë tjetër kur të doni. Që politika të flasim ende, më në detaje për të ardhmen e Akademisë së Shkencave. Ju sapo thatë që nuk e keni në agjendë rikandidimin për në postin e kryetarit të Akademisë, apo jo? S'kam në agjendë dhe nuk kam ardhur për këtë punë. Faleminderit që ishit me mua në studio. Faleminderit. Kam ardhur për të treguar se si do vazhdoj dhe do ringrihet akademia, sepse sulmohet pikrisht në ata që shkatruan në 2007. Ju pres që nesër sërish në këtë studio për të folur patjetër për akademinë më në detaj. Nëse do ilegjitime në 2007 është rrezu ligji me gjykatë kushtetuese dhe është zbatuar prapë. Edhe e sheqë drejt e votës, sa që se po e përmend fali Kadareja, Kadare me radhë, i dritroa godi me radhë, s'kishin drejt vote në Asamblenë e Akademisë Shkencave, në më bas të ligjeve demokratike që mbrojnë këta në heshtje, në kundërshtim me këtë ligjë të ri, që a vetëm hapësira demokratike. Faleminderit që ishit me mua në studio. Publicitet, kthehemi sërish pas pak.